bashkë me konsumatorët po ja mësyen qendrës tregtore. Derisa të parat kanë dalë për shopping, policët austriak po i kontrollojnë për kartelen e vaksinimit. Ata kanë shtuar kontrollët pasi shumë shpejt pritet të hyjë në fuqi imunizimi i obliguar për të gjithë qytetarët mbi moshën 18 vjeçare. Sipas kancelarit austriak, një plan i tillë përfshin 3 faza. Do të ketë një fazë fillestare gjatë së cilës njerëzit do të kenë mundësi të vaksinohen, të binden, dhe ne do të japim informacion shtesë, madje edhe më shumë se sa po bëjmë tani. Dhe pas kësaj faze fillestare, kjo do të jetë në mes të marsit, do të kontrollohet mandati i vaksinës. Do të jetë një kontroll vepër penale, ku duhet të paraqes statusin e vaksinës në organin regulator. Fazat e tjera parashtjen të jenë më të rrepta. Faza e dytë është, kur ne po shohim që progresi i vaksinimit ende mungon, do të ketë një letër rikujtuese, një letër informuese për ata që ende nuk janë vaksinuar, dhe në fazën e tretë, nëse gjithë kjo rezulton të jetë e kotë, do të ketë një letër me një termin vaksinimi, e ndjekur nga një dënim. Gjoba për të pavaksinuari do të jetë 600 euro. Qeveria e këtij vendi synon që parlamenti të miratojë vendime të reja që nga entja, dhe të hyjnë në fuqi që nga shkurti. Deri me tani në këtë vend, 71.6% e popullsisë janë vaksinuar plotësisht.